Nga Lëvizja Ida, ndajm një bisedë, mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Faleminderit për ftesën. Zoti Kadilli, për ta nisur pak me parlament, meqense sot u duk sikur patëm një rikthim të debatit parlamentar. E patë edhe ju kështu apo kjo ishte një çështje e rëndësishme, ai sa e meritonte edhe një përgjigje nga ana e kryeministrit Rama pas këmbgulljes së opozitës për një sqarim prej tij? Padyshim që politika do t'i përdorë të gjitha instrumentat, të gjitha mundësitë që i paraqiten për të mbajtur debatin kundërshtit mes palëve, kështu që ishte pritshme që ngjarja me shumë sfond skandalist e ngarkesave të dyshuara toksike, padyshim që do të përdorin opozita dhe protagonizmi i opozitarëve e çoi deri në debat me kryeministrin, një gjë e natyrshme në parlament. Nuk është se sjell në një benefit për në dobi për dhe informacionin që meriton publiku të marrë, sepse secila palë mbron pozicionet e veta politike, dobia do të dalë nga hetimet që do të kryejnë institucionet e lizbatuese, nëse ka një shkelje dhe çfarë meritet do të marrin. Por ja, edhe kur është pak le të themi esforcuar arsye apo kauza për cilën bëhet debat, është më mirë të kemi debat në parlament dhe deputetët të jenë atje, si sot, se sa dje kur i pam tek spaku, para spaku, si mburoj, si avokati politike dhe i qështjes të Zotit Berisha. Tu që preferoj shumë më tepër, jo unë, por shdoj qytetarë besoj, dhe shdoj njëri që pret nga politika, preferon më mirë një debat, qoftë edhe i stisur, jo se të tem të kysh, do e mos ishte i stisur, nuk e njo mirë për mbajtjen e lëndës, por preferoj këllë debatë. E qartë. Sali Berisha i pandehur, zoti Kadilli, çfarë do thotë kjo për jo vetëm për Partinë Demokratike, por për opozitën, për të kaluar më njëherë tek ajo që ka qenë edhe kryetema kësaj jave? Apo në këtë moment nuk ju intereson ajo se çfarë ndodh me Partinë Demokratike, por ndaje përgjysova opozitën kur lideri i opozitës mbahet ende në arrest shtëpie? Çfarë do thotë kjo për një opozitë që tjetë konkuruese në 2025 dhe në kushtet barabarta me majorancën? Zoti Berisha duhet bërë një korrigjim, nuk është lideri i opozitës. Nëse doni ta zgjeronit nga PD-ja kjo opozita, atëherë rim që është lideri i PD-s, jo i opozitës. Zoti Berisha, që kur u shpall në ngrata, përkundër çdo lloj pritshmërie nga demokratët që e kanë mbajtur në kurizë për vitet, ora e kanë bërë president dhe kryeministër, e kanë ndjekur edhe mbas 97-s, edhe mbas shumë krizave të rënda politike. Përkundër çdo pritshmërie të një demokrati për një njeriu të djathtë, Zoti Berisha zgjodhi të përdor PD-n për të mbrojtur pozicionin e vet privat dhe pozicionin e vet politik. Mbas mandatës u rikthye dhe mori PD-n. Shumë njerëz besuan se u rikthye të largonte Bashën dhe Shtakun dhe do rithemelonte partinë. Jo, u rikthye për të marrë aq sa mund të merrte nga PD-ja dhe për të faktorizuar përballë ndërkombëtarëve. 2 vjet më pas i ndodhi marja në hetim për çështjen Partizani, pra një proces ligjor për akuzat e korrupsionit të tjera. Përsëri vazhdon të përdor PD-n dhe energjitë e PD-s për mbrojtjen e vet juridike dhe politike. Tek juridika nuk besoj se do ndihmojnë shumë, tek politike natyrisht do lënë gjithmonë atë mjegullnajën që kush është, çfarë bëri, a e meritonte, a se meritonte, a që e drejta, a që e pa drejta politike e politike. Por fakti që PD-ja pa dyshim është pjesa më e madhe e strukturuar e opozitës, i bën një dëm të madh opozitës. Dhe dëmi më i madh i opozitës është një, shpenzimi, shpërdorimi i energjive dhe i strukturës së Partisë Demokratike në luftën për të mbrojtur Sali Berishën dhe familjen e tij. Dy, për hallet e veta, Sali Berisha bëri kompromise të rënda me Endi Ramën, bën ligjin zgjedhor, kodin zgjedhor, në mënyrë të tillë që të sigurohet, si thua, garda pretoriane berishiste në parlament, dhe ka që mjafton, asnjë shans për opozitën për të garuar me listat hapura, asnjë shans për opozitarët e legjit për të qenë kompetitiv në garë. Pra kompromisi ishte më i rënd edhe se sa dëmi që po i shkakton Partisë Demokratike, sepse ata që ndjekin nga Partia Demokratike e din fare mirë që nuk fiton, por ja kanë shitur shpirtin shejtanit dhe shkojnë që të marrin vendin në parlament. Ata që donin ky ka qenë kompromisi që Berisha thjesht siguroi disa vende për të besuarit e tij. Mbyllja
mbyllja e listës tregon plotësisht. Një matematikë thjeshtë. Në çdo sondazh, Partia Demokratike lëviz midis 20-25%, maksimumi ka shkuar 25% pjesa e Berishës. Rasti më i suksesshëm 31-32% Belin Kliçi në garën e bashkisë. Dhe ti mbyll 33% të listës. Do me thënë, maksimumin e votave të tua, ti nuk kap do listën. Ata që janë jashtë listës, pra që janë në listën e hapur, ata janë kotë, sepse nuk do garojnë për asnjë mandat. Nuk ka një mandat të cilin do të fitojnë. Nga krau tjetër, Partia Socialiste, ka 45% në për sondazh, edhe në rezultatet zgjedhore. 33% mbyll, i ngelen janë 12-15% vende në parlament që do garojnë ata në listat hapura. Pra ushtria e listave të hapura të Partisë Socialiste do të shumë e motivuar, shumë agresive për ato mandate në lojë. Partia Demokratike nuk ka pse të ketë një listë hapur, s'ka vende për të. Dhe lista e mbyllur do jetë në konflikt me kompromiset e rënda që Berisha ka bërë me politikanë si Gjek Markaj, Bardhi, e të tjerë, Seljani, e të tjerë, me cilët dolën me hunjë para në 8 janar të 22-shit, dhe sot i ka nën kryetari, ka shefa, e tjera, si këto. Fature rëndë politike për të, por ati duhet vetëm të garantoj që tjetë aji instrumenti që ju ta quenit, si shtatë pak në parë, lideri opozitës. Është lideri i grupimit që ka shqitur shpirtin të gaji, që ka dorëzuar arsyen të gaji, që ka dorëzuar dhe moralin të gaji. Dhe ditë sepse unë kam dhe mishtë mi atje, shumë të afrët dhe bashkëpunëtorë të dikurshëm. Por çfarë ndodhi me këta njerëz? Ta bën llogari karrierën e tyre politike. Dhe për të marrë mandatin e deputetit disa personazhe aty, ne duhet të paguajmë me 4 vjet opozit. Dhe këta nuk e durojnë dot të vërtetë që thuhet. E vërteta vëm, po unë do ta them. Do t'ja them demokratëve siç e kam thënë dhe 11 dhjetor të 2021-shit. Është një mundësi e humbur ky kuvend kur riktheni Berishën. Berisha nuk duhet të kthehet në pushtet në Partinë Demokratike se e vret të ardhmen, e ka vrarë të ardhmen, po vret dhe ekzistencën e kësaj partie. Ne kemi një shqetësim tjetër sot. Ta njerëz që rinë mbrapa Berishës, edhe i listë që edhe ajo pamje që ju jepni tani. Ata që të gjithë e dinë që nuk fitojnë. Ma ti prej tyre ka nga ata që kanë qenë gati dhe ta braktisin 2 muaj përpara. Se sepse e kanë ditur, por morën garancinë e vendit të tyre në parlament. Ka dhe nga ata, zoti Kadilli, që edhe në këtë studio tek ne kanë pranuar që nëse Rama fiton prapë në 2025-ën, as nuk e dua fare mandatin, do ta dorëzoj. S'ka për ta dorëzuar, edhe i që e ka thënë, se një e ka thënë. S'ka për ta dorëzuar. Sepse për atë mandat po i lëpijet të pavërtetës dhe për atë mandat gënjeshtrën e veshin me optimizëm. Dhe thonë do ta mundi me Tiranën. Kur, si, me çfarë? Me njërës që i kanë thënë njëritetin 101 të zeza, në qëse a i që është sot në nënkretari, i ka thënë sekretarit përgjithshëm, i lidhur me krimin në Londër, që ke fshehur shtëpi në Lalës. Po pse s'u bashkoka dhe me Edi Ramën kë njëriu? Pse nuk u bashkoka dhe me një djallë tjetër? O ka thënë gënjeshtra dhe sot duhet ti të thotë më falë dhe të rriqet nga politika? O ka thënë vërteta dhe qënë ka më djallë se a i që ka akuzuar? Se ti ka vërteta dhe i fshefka. Ne jemi sot një problem të madh. E opozita, do ndjeki të vërtetën, apo do ndjeki të gënjeshtrën të veshur me entuziazëm? Gënjeshtra e veshur me entuziazëm është tradhtia më e madhe që ta zotëri po i bëjnë opozitarizmit, jo vetëm PD-s. Sepse, për të garantuar kariket e tyre, që Berisha të sigurojë të kishte grup parlamentari duaj dhe Gazbardi dhe Gjek Markaj dhe tjetri, mori 20 deputet nga Lulbashë, vetëm që të është unë jam kryetari grupit dhe atyri u duhet dënë vëndi, se e bënë punën. Punë e dhënë do paran mbrapa, e morën faturën. Dhe qëfar duesh për këtë, mbyllja e listave. Se në lista hapur asin demokrat nuk i voton më ata. Se janë raur me hujnë në 8 janar të para 2 vjetësh e gjysën. Dhe, jo vetëm kaqë, po duke mbyllur listën, i prenkrat çdo iniciative politike. Sepse një iniciativë politike e re, shansin e vetën për të konkuruar në këtë sistem e ka listën e hapur. Dhe gjykata kushtetuese e detyroi listën e hapur. Ta mbajtën 33% të mbyllur, pjesën tjetër të hapur. Ju si e keni menduar, zoti Gadilli, për veten dhe për iniciativën tuaj politike, për nismën tuaj, për lëvizjen tuaj? Dhe me thëmë këto kalkulime, me kodin e ri, si a dilni ju? Iniciativa demokratike, unë jam një ndër ta, më i zëshmi në base, po jam një ndër ta, nuk jam i vetmi, ka marrë një vendim, çdo kush që është bashkuar dhe që ka qëndruar, që të harrojmë kalkulimet politike. Shërbimin më të madh që unë i bëj politikës, dhe aq mbështetje sa kam pasur në gjithë karrierën time politike, aq mirë kuptim sa kam pasur, e kam detyrim t'ja u kthej mbrapsht
me të vërtetën demokratëve. Ju them demokratëve të vërtetën që vëm. Kështu siç po vazhdojmë, do shkojmë një humbje tmerrësisht të thellë. Një humbje tronditëse për opozitën. Dhe do jetë fundi Partisë Demokratike të fatkeq. Një parti që meriton të ishte alternativë, sot nuk mund të ketë më alternativë. Pikërisht për këtë të vërtetë që nuk duan ta pranojnë një pjesë dhe një pjesë gënjeshtrën të kundërtën e saj e veshin e përsëri njëherë me entuziazëm, e veshin me shpresë, e veshin me iluzione. Jo do arrin qeveri teknike, jo do marrin kaq mandate, jo do na votojnë emigrantët, asgjë s'do të ndodhi. Dhe unë nuk bëj kalkulime. A do jem ajo deputet? Unë kam 3 mandate që nuk jam deputet. Madje për hir të vërtetës kam bërë vetëm një mandat deputet. Por vazhdoj të jem i zëshëm dhe pa instruksionin e deputetit, nuk jam as në një kryesi partia, në një rol kryesi funksionari. Po nuk më ka bërë politikan funksioni, si që janë disa aty. Më ka bërë besimi im, bindja ime që duhet luftoj për të ndryshuar gjërë. Dhe do të vazhdoj të luftoj për të ndryshuar gjërë. I vetëm jo nuk jam i vetëm. Ka dhe shumë së unë. Shohë dhe zërat të tjerë, cilët nuk janë me mua, po janë në gjërë në rrugë të ngjashme. Duhet të braktisur projekti që po na çon në gremin. Kush e kupton këtë të përcaktohet, të thotë, po, unë jam kundër. Dhe të bëhet pjesë e një lëvizje. Kjo lëvizje nuk është thjesht ide. Kjo lëvizje nuk ka forum. Kjo lëvizje nuk mund të ketë strukturë, sepse lëvizja mund të provojë strukturë garuese, konkurruese, që mund të bëjë nesër dhe kalkulime elektorale. Por partit, formacionet e ngurta, nuk mund të provojnë lëvizje, sepse e kanë izoluar veten me pjesën tjetër të shoqërisë. Ne si opozit nuk mund të humbasim kontaktin me shoqërinë. Ne nuk i japim përgjigje ende shoqërisë, si rritet punësimi, si reduktohet varfëria, si përmirësohet jeta jonë ekonomike, si rriten shanset dhe shpresa për shqiptarët. Nuk i japim përgjigje për këtë, sepse merrem me gjyqjen e Seli Berishës edhe të Dhëndrit, do merremi nesër edhe me gjyqje të tjera, se merremi me betejën me ndërkombëtarët, jo e kanë gabimin, mësojmë atyre se si duhet bërë politika e gjëra si këto. I merremi me larjen dhe shplarjen e figurave të konsumuara. Njerëz që nuk kanë asnjë vlerë në politikë përveç se rinë nga mbrapa Seli Berishës, drejtojnë sot qarqja. Njerëz që e dinë shumë mirë kush është Seli Berisha dhe e kanë thënë në sy, sot e kanë lëpirat e që kanë bështyrë dhe prapë drejtojnë qarqja. Çfarë të vërtetë i ofrojmë në shqiptarëve? Sherrët tona të brëndshme, banalitetin politik, ky është tamam sundimi i banalitetit në politikë. Dhe për fat keq, po e vuajmë dhe vuajmë dhe një mandat. Shpresoj që shqiptarëve t'ju hapen sy dhe t'i ndëshkojnë ashpër me votë njerëzit që banalitetin e tyre e përdorin si sukses, e shesin si sukses, mjafton që i qepen nga mbrapa një figure që tret akoma nostalgjin që njerëzit kanë për të, pasionin dhe idoltarin që njerëzit kanë për të. Dhe ky fajtori parë është Berisha, por jo i vetëm. Fajtorë të tjerë janë ata që rinë nga mbrapa dhe i bëjnë freskë këtij modeli politik. Zoti Kadillit, çfarë shpresë i japim të rinjve apo a kanë më të rinjt ata që duan të përfshihen në politikë, siç është rasti, jo rasti juaj në politikë, por i lëvizjet që ju keni iniciuar bashkë me të tjerë, apo i të tjerëve që duan të ndërmarrin nisma të tilla në politikë, kur shpresën e vetme e kanë që një ditë Sali Berisha apo dhe të tjerët si ai duat të përfshihen dhe zotin Meta këtu apo të tjerë politikan, duhet vetëm të presin që një ditë një prej tyre të zgjohet dhe të thotë që kanë vendosur të rishem nga politika, sepse pavarësisht se e kanë thënë përsëria në ende sot, Berisha e tha në 2013-ën, pati lotë dhe mërzi në atë kohë dhe përsëri e kemi sot dhe ka lotë dhe mërzi edhe kur Berisha shkon në dyert dhe SPAK, e kemi dëgjuar dhe nga Zoti Basha në 2022-shin, por përsëri u rikthye në 2023-shin, me thënë, janë po të njëtët që dëgjojmë që ikin dhe kthehen, përsëri janë po të njëtët që udhëheqin betejë elektorale dhe po të njëtët që përsëri thonë që me Edi Ramën, kryeministër, nuk ka zgjedhje, ne jemi për një qeveri teknike, do ta rrëzojmë Edi Ramën, revolta mbar popullore, por ende nuk dimë asgjë, as data dhe as ditë se kur do të mbahen këto revolta, nëse do të ketë fushat apo do të ketë jetë apo betejë parlamentare, domethënë po i trëmbim edhe brezat e rinj se dakord. Me këtë brez që po e ndjekim prej gati 35 vitesh, duket sikur po ja mësojmë edhe gjuhën. Po mos ndoshta dhe të rinj në politikë po mësojnë nga gjuha e tyre dhe këtu të rinj referohen për shembull edhe rastit të Zotit Kolliçi që edhe në 2023-shën u paraqit si alternativë ndoshta e re, një figurë e re, një imazh i ri i demokratëve, por që sot e shohim në po të njëjtën gjuhë si Berisha, si Gazmend Bardhi, si Lulzim Basha dhe të tjerë. Kur folët për të rinë, më dhatë një shkëndi, po
shembulli që përdoret nuk hyn këtë rinj. Nuk hyn këtë rinj sepse ka zgjedhur të përdorë gjuhën më të vjetër të politikës, të identifikohet me modelin më të vjetër të politikës. Jo se nuk ka brumin e tij, por këtë ka zgjedhur të bëjë. Dhe kjo shpërblehet për të me garime, me kandidime, me drejtimqarku e tjera. Mo nuk më shqetëson individualisht fati një të riu në Fonjza. Por ajo shkëndi që më mbezet me pyetjen që më bëtu më përtem, që pranë me janë më shumë të rinj dhe shumë pak nga ta që duan s'duan janë ndotur nga ambienti politikës. Sepse sa më gjatë të rinjsh në atë ambient dhe tiu ekspozohesh dhe ndaj ndotur, si pranë radioaktivitetit, do s'do t'ka, nuk shpëton ndotur. Dhe shpresa është që ata të rinj të cilët kur shohin këtë situatë, sa më shumë përsëriten deklarimet të tilla, do ta rrëzojmë, do mblidhemi para kryeministrisë, do bëjmë një betejë të gjatë dhe të qëndrueshme me sukses etj etj, dhe sa më shpesh këto përsëriten në këtë banalitet, aq më tepër ata të rinj e braktisin. Nuk flas për ata të rinj që duan ta kopjojnë sepse vërtet mendojnë që do t'i zërë dhëmbi dhe atyre në një gjë, do ngjyejnë gishtin në tortën e këtij banaliteti. Jo. Ta të rinjë të tjilë, ta të rinjë që kanë shpres, exakt, ke kjo që unë dhe shumë si unë bëjmë. Kjo që unë bëjë është të hedhësh një farë në tokën, ndoshtë ashterë të politikës që pare. Por ajo do mbi, nuk do të poti do të akëzoj unë, po unë do të akëzoj dhe duke e parë të ka të rinjë që ju fatë, që do të zgjedhë një rrugë tjetër politike dhe nuk do presin projektin biologik, ku të mos jetë më në këtë jetë Zoti Berisha, apo Zoti Rama, apo Zoti Meta, janë shumë edhe më të rinjë se Zoti Berisha. Jo, do zgjedhin të bëjnë betejë politike. Dhe betejë politike, jo nga delirët individuale. Se shumë të rinjë që bëjnë betejë politike, por shpesh kanë delire individuale. Ju duket vetja si kur po të kishin qenë ata në zyrat e partive, gjëra do shikuar ndryshe. Më kujtojnë kohën kur Ramiz Alia filloi të ekspozonte këta pyroistët e vet, dhe njerëzit mendonin se sistemi nuk funksiononte, se valla nuk qenë në nivelin e dur, pali miska, apo x, apo y, etjere, etjere. Jo, sistemi nuk funksionon dhe se qenë i dështuar si sistem. Dhe ky sistem që ne kemi sot është i dështuar, ne na duhet të rinj që kuptojnë që sistemi duhet shkallmuar dhe duhet ndërtuar një sistem, dhe kjo kërkon sakrificë, kjo kërkon garë me vërtetën, garë me bindjen e qytetarit, garë me fitimin e besimit të qytetarit. Dhe qytetarët nuk janë të marrë, nuk janë të paditur. Ata nuk zgjedhin kot e Tiranës përballë një modeli krejtësisht rural, krejtësisht patetik dhe të vjetruar që shoqëron me brikma Sali Berishën, ata zgjedhin dajrin e Tiranës. A është kjo është zhvillimi? Jo. Edhe kjo është e vjetruar, po është e lyer me barak, shkëlqen. Në bisë të dyjave qytetarët zgjedhin atë që ju duket më pak e keqe. Brezi i ri ka nevojë një propozim të ri politik, një sjellje të re politike, një qëndrim tërësisht të ri politik me e cila të shpresojnë ata vetë të parë. Dhe çdo politikan, tukus vetën rreth parë dhe shumë si unë, kanë vetëm një detyrë, të tregojnë me modelin e tyre që janë të ndershëm, që thonë vërtetën dhe nuk bëjnë kompromise, që duan që të janë koherent. Unë mund të riprovoj fjalimet e mia edhe para 3 vjetësh dhe të duket sikur i kam shkruar sot. Asnjë nga ata që janë në parlament nuk guxon të thotë atë çfarë ka thënë 3 javë përpara, se e ka lëpirë dhe bështyrë disa herë. Do të nëzjerim zvarë e Rionvelin, do bëjmë namin ke bashkia, kishtë më shumë goma që digeshin se sa koka njerëzish atje. Kishtë më shumë fjalime se sa individ. Kjo është protesta masive? Këtë protest do përsërisin ke kryeministria? Ky është modeli politikit të rinjve? Se ata që disin ke bashkia në më të rinjë, shumë më të rinjë se edhe e Rionvelia. Pa. Për ishin më të vjetër në model. Do të shohim çfarë do të sjellë shtatori edhe vjeshta, sepse ka një plan për revolt popullore, sikurse opozita ka gati një plan që pritet ta bëjë publike brenda muajit shtator, se si ta mbroj votën edhe në 2025, edhe pse e ka patur një strukturë të tillë në 2021-shën dhe Rama prap fitoi. Zoti Kadillit, ju pyes, meqense Rama kishte bindjen për ta përfunduar duke shpresuar në mirëkuptimin tuaj për efekt kohe. Meqense Rama tha mbajeni shënim, në 2025-ën Partia Demokratike nuk merr më shumë se në 97-ën. Kjo do të thotë që Rama merr 100 apo plus 100 mandate. Ja jep vota e diasporës këtë siguri apo ja jep opozita që sheh sot përballë edhe në parlament, edhe në rrugë, edhe në aksion politik? Unë nuk besoj se në pjesëmarrjen totale vota e diasporës do jetë më shumë se nëse realizohet, më shumë se 3 deri në 5%. Nuk e besoj të ndodhë. Dhe këto që thash është
për të qenë politikisht korrekt në njërë, edhe unë vetë e bëjtë gabim. Nuk besoj në i pjesëmarrje masive, por realiteti, sondazhet që bëhen në Shqipëri, matjet e fundit zgjedhore, sepse një vit për para kishin zgjedhje, 14 maj, dhe PD-ja humbi Shtodrën, që ishte edhe me kryetarin brenda zyrë, humbi Kamzën, bastion fanatik, që e kanë ndjekur në pilët më të zeza partinë demokratike. Pse i humbi? Sepse njerëzit e kuptuan masivisht që nuk mund të shkojnë mbas një projekti të dështuar politik, aq më tepër një projekt personal, zotit Berisha. Njerëzit pak nga pak po e kuptojnë edhe duke parë fundin e listave, edhe duke parë leadershipin në qarqe, që po kthehen ata që deri dje bënin betejë me Berishën, dhe të rejnë drejtues qarqesh. Po si do t'i bindin demokratët këta? Çfarë do t'ju thonë? Se mirë me Berishën e bin pazar, po me demokratët nuk bëjnë dot pazar. Se demokratët e din që nuk do t'vinë dot në pushtet. Po demokratëve flasin emër të Sali Berishës. Demokratët e ndjekin Sali Berishën për 100 arsye, po nuk mund të ndjekin këta, të është pizaveng politik, që lëvizin nga një kamp një kamp tjetër, pa pikën e turpit, thonë më falë edhe kaqë, kalojnë kraun tjetër, kjo është drama me madhe që i ndohë atyre vetë në rëtë pare. Se për qëfar duan të jenë deputet drejqemori? Do jenë deputet, po janë deputet. Pësë s'po bëjnë në i falë, pësë s'po i dalin do të demokratë dhe zotë, jo shqiptarve, jo. Sepse janë model i stër përdorur, një gjë stër përdorur nuk ngrej më peshë, nuk ngrej më asa ta vetë. Ne, si shoqëri, në rrath parë, njërëzit në opozitë, dhe të rishë në opozitë është e ndimë personalit. Nuk më ka bindur mua të jemë në opozitë, asë Sali Berisha, asë në kush tjetër, rëzgjedhja ime të jemë në opozitë. Dhe si unë zgjedhin shumë njërëz, ma dje dhe njërëz që më ndoshtë avin nga e majta, zgjedhin të jemë në opozitë, sepse nuk bajtojnë dot me abuzimin e qeverisë, me korupcionin, me bashkëtesën me krimin, me gjithë arrogancën e Edi Ramës. Por për fatë keqë, Edi Rama bën opozitën e vetë vetës, dinamizon politikën e ti, ndronë elitën e vetë politike, mban largë ata që në sytë e spakut dhe në dosjet e spakut janë me kokën e satërë, ndërsa ne, qëfar në ndohë, partjetë politike duhet e gjitha në rjeshtë, mbas Sali Berishës që ka kokën e ti në satërë para spakut. Është e gjithë politika përmbysë. Ndaj, e vetë me shpresë është demokratët, opozitarët më rafëtarë. Këto kuptojmë që në duhet një model i ri të bërit politikë. Vetë mos presin nga ata politikanë që e shojnë propozimin të kvetja, të presin nga ata politikanë që propozimin e tyre kanë letë bashkojmi, rëjmë një lëvizje dhe të cimë për parë. Unë këtë bindje kam dhe prandaj inisiativa demokratike tonë njërzit në lëvizje, nuk tonë njërzit në një parti, nuk tonë njërzit në garën elektorale nesër. Partia demokratike kërë themelua në dhjetorë, për 3 muaj mori 38% votave qytetarëve, 30% mandatave në parlament. Për 3 muaj. Një lëvizje po që e vërtet e një mend. Dhe njerëzit e besojnë. Din ta dallojnë njerëzit se çfarë është e mirë. Dhe e keqja ia del të përmbysë jo Edi Ramën, por çdo gjë më tepër se ai. Do t'ju shohim zoti Kadilli edhe në këtë lëvizje tuaj, edhe në muajt nëvim dhe në çdo vendimarrje që do të merrni. Ju falenderoj shumë për kohën sot. Ju faleminderit edhe unë. Ju përshëndes. Ndërkohë para nisjes së seancës plenare sot